hoqë, kisha me ju bo një pytje, se si sistemi komunist dhe tani sistemi demokratik janë diametralisht të kundër ta. Në komunizum nuk ishte kaq degenerime, vjedhje, dhunime, narkomani, shumë gjëra negative, si sot në demokrati. Një koment për këtë hoqë. Më ndërqofshin, përshëndetje edhe për juve dhe Allah është përblerë për telefonatën. Pyetja e parë, sistemi komunizmit edhe demokracia diametralisht ndryshme në qasjen ndaj rregullimit shoqërore të ngjashme, e pse në kohën e komunizmit ka pas më pak krime kështu me radhë. Në një farë mënyrë unë mendoj se dunjaja ka evoluar, dunjaja ka ndryshuar asisoj që tani më për një mend narkomania e shumë gjona janë përhap atë shumë e nuk e di a gaboj me thonë, po edhe sikur të ishte sistemi komunist e njëta gjotë dhe të ndalte. Do dhe në qëto krime kishin me u bo. Po krimet e komunizmit janë shumë më të mëdhaja se ato nuk e kam prejkë vetëm sigurin edhe dignitetin njerëzore, e kam prejkë mes tjera shë edhe besimin, e kam prejkë edhe shpirtin njerëju. Andaj, sprovat jetësore janë të ndryshme dhe jetë e asnjonit nuk mundet me u paramendu pa sprova e pa probleme, po mbetet që se cili të përbalët me ato sprova, duke u mëndu mi a dalë ashtu si është knasia Allahut fuqiplot, respektivisht duke u mëndu mi a dalë faqe bardhë.